Zyrtarët gjerman thanë gjatë ceremonisë së hapjes së fabrikës më 5 tetor se ajo është uzina e parë komerciale në botë e prodhimit të vajgurit sintetik, një lloj karburanti miqësor ndaj klimës. Aviacioni shkakton aktualisht rreth 2.5% të totalit të dioksidit të karbonit të emetuar në botë, që kontribuan në ngrohjen globale. Ndërsa format e tjera të transportit po elektrizohen gjithnjë më shumë, sfida për të prodhuar aeroplan të mëdhenj me bateri është e madhe. Fabrika në Verltes, pranë kufirit veriperëndimor të Gjermanisë me Holandën, do të përdor ujë dhe energji elektrike nga 4 centralet me erë aty pranë për të prodhuar hidrogen. Në një proces që përdoret prej shekuish, hidrogeni kombinohet me dioksid karboni për të prodhuar naftë bruto, e cila më pas mund të rafinohet në karburant avioni. Atmosferë, një organizatë jofitimprurëse gjermane po punon në këtë projekt. So e-kerosene is basically hydrocarbons. Vajguri sintetik është në thelb një lloj hidrokarburi, pra një kombinim hidrogeni dhe karboni përmes një procesi sintezeje, thot Dietrich Brockhagen, shef ekzekutiv i organizatës Atmosfer. Organizata Atmosfer thot se djegja vajgurit sintetik lëshon të njëjtën sasi të dioksidit të karbonit në atmosferë me atë që është hequr më parë gjatë procesit të prodhimit të këtij karburanti. Sasia karburantit që fabrika mund të prodhoj duke filluar në fillim të vitit të arshëm është modeste, vetëm 8 fuqi në ditë ose rreth 1270 litra karburant avioni. Kjo do të ishte e mjaftueshme për të furnizuar një aeroplan të vogël pasagjerësh çdo 3 javë. Kjo është një sasi shumë e vogël që nuk mund të plotësojë nevojat e industrisë së aviacionit, që para pandemisë arritën në 359 miliard litra karburant avioni në vit. Por organizata Atmosfer thotë se qëllimi i saj është të tregojë se procesi është teknologjikisht i realizueshëm. Pas zgjerimit të kapaciteteve prodhuese, ky lloj karburanti mund të plotësojë të gjitha nevojat e botës dhe mund të jetë ekonomikisht i qëndrueshëm, thanë drejtuesit e organizatës. Through cheap solar mainly, it can be possible in the future to produce. Përmes energjisë diellore të lirë, në të ardhmen mund të jetë i mundur prodhimi i lëndëve djegëse elektronike që janë po aq të lira sa karburantet fosile sot, thot Falko Weckert, ekspert në Institutin e Studimit të Ndikimit të Klimës në Potsdam. Fillimisht çmimi i vajgurit sintetik i prodhuar në Verltes do të jetë shumë i lartë se ai i karburantit të zakonshëm të avioneve, megjithëse organizata Atmosfer nuk pranoi të zbulonte çmimin për klientin e saj të parë, kompaninë ajrore gjermane Lufthansa. Shefi ekzekutiv i organizatës Atmosfer, Dietrich Brockhagen, thot se ulja e çmimit në rreth 5.80 dollar për litër është diçka që mund të arrihet. And this project is very very important because it shows that ky projekt është shumë i rëndësishëm sepse ai tregon se mund të jemi miqësor ndaj klimës, mund ta ulim në zero sasinë e dioksidit të karbonit të çliruar nga industria e aviacionit deri në vitin 2045. Tha ministrja gjermane e mjedisit Svenja Schulz në ceremoninë e hapjes së fabrikës. Zonja Schulz e pranoi se Gjermania mund të mos jetë vendi ideal për të prodhuar sasi të mëdha të karburantit elektronik, por ajo tha se pavarësisht faktit se vendet e tjera kanë energji diellore më të lirë për shkak të numrit më të madh të ditëve me diell, ky projekt mund të krijojë mundësi të reja eksporti për Gjermaninë.